Çüştü masliyeti edeceğim agimin. Jam të dashtë me nis një punë me kretë gratë e krushës. Qysh do me këshirën si midjarin tem, kur të këthejet? Nëse këthejet. Jetu po ndra shumë. Nështë ta o mire dhe ti mja nismi mësu do sene. Apo menoni që mërët me e cë punë e mirë që shtua? Na i varë kena maru të njëtën. Që të punë di me kry mas mire. Se më i skaldzove, që është qa që i heshëm? Shumë i bre. Kur do të pushoj ma kjo ka? Krejt për din që pikra kirit. Që për puna në shehër. Dalsh, fare, dalsh! 100 herë të kom thonë, që ka do që të bëjsh ti, e rokë krejt familjen.